Policia e shtetit është e angazhuar maksimalisht në parandalimin, evidentimin dhe godinën e palishmërisë, krimit të organizuar, terrorizmit, në parandalimin e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike, kapjen e personave që qarkullojnë me armë zjarri, si dhe për kapjen e personave në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar. Për të përmbushur këto prioritete, Policia e shtetit është fokusuar dhe ka forcuar bashkëpunimin me dy nga aleatët më kryesorë të saj, qytetarët dhe me partnerët ndërkombëtar. Fal punës dhe angazhimit të shërbimeve të policisë, prej 1 janarit deri më sot janë kapur dhe ndaluar 1187 persona të shpallur në kërkim kombëtar për vepra të ndryshme penale. Konkretisht, 77 persona të kërkuar për krime të rënda kundër personit dhe pronës, si vrasja, rëmbim personi dhe shkatrim të pronës me eksploziv. 100 persona për kultivim dhe trafikim të lëndëve narkotike dhe 37 për trafiqe të palishme. 154 persona për krime në fushën e krimit ekonomik-financiar, pastrim parash, korrupsion dhe krime kompjuterike. 110 persona për dhunë në familje, 709 persona për krime kundër personit, pronës dhe për krime mjedisore. Vlen të theksohet se fal bashkëpunimit me qytetarët, gjatë kësaj periude janë ndaluar 259 persona të shpallur në kërkim për vepra të ndryshme penale, ndërta dhe persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Njëkohësisht, po gjatë kësaj periude, nga Interpol Tirana, në bashkëpunim me strukturat e policisë në qarqe dhe në disa raste dhe me partnerët ndërkombëtar, janë kapur dhe arrestuar në Shqipëri me qëllim ekstradimi 129 persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Nga këta, 99 shtetas shqiptar dhe 30 shtetas të huaj, nga të cilët deri tani janë ekstraduar 60 shtetas. 39 janë shtetas shqiptar dhe 21 janë shtetas të huaj. Dhe vijojnë procedurat për ekstradim edhe të personave të tjerë të kapur dhe të arrestuar. Fal bashkëpunimit me partnerët, shkëmbimit të informacionit në kohë reale dhe koordinimit të punës ndërmjet Interpol Tirana me homologët, është bërë mundur që në Itali, Gjermani, Francë, Britani, Hollandë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Greqi dhe në vende të tjera të arrestohen 104 persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar, të kërkuar nga drejtësia shqiptare, nga të cilët 75 prej tyre janë ekstraduar drejt Shqipërisë, ndërsa për pjesën tjetër vijojnë procedurat për ekstradimin e tyre. Gjithashtu nga Interpol Tirana, bazuar në informacionet e siguruar nga qytetarët, në bashkëpunim me strukturat e policisë në qarqe, janë kapur dhe arrestuar 45 persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga vendet me të cilat ka një marrëveshje dypalëshe ekstradimi. Në orët e fundit në Rinas, në dalje, policia kufitare ka kapur dhe ndaluar shtetasin turk të në 35 vjeç, i kërkuar nga Zvicra për vrasje. Gjithashtu, vlen të përmendet arrestimi dhe ekstradimi drejt Finlandës i një shtetasi të huaj, i cili figuronte në listën e personave më të kërkuar e me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe fshihej në territorin shqiptar. Por sot, nga Interpol Tirana është duke u kryer ekstradimi nga Gjermania në Shqipëri i Arber Çekaj. Në bashkëpunim me Interpol Romën dhe zyrën ndërlidhëse italiane, Interforce janë zhvilluar 6 operacione të koduara dhe gjatë të cilave është bërë mundur arrestimi i 72 shtetasve shqiptar. Vlen të përmendet bashkëpunimi Interpol Tiranës me zyrën e hetimeve kriminale pranë shërbimit diplomatik të sigurisë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ku u bë mundur ekstradimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt vendit tonë për të përballuar me organit të drejtësisë shqiptare i dy shtetasve shqiptar, njëri prej tyre me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i dënuar me 15 vite burg, si dhe ekstradimi i tre shtetasve drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu, fal bashkëpunimit dhe shkëmbimit të informacionit në kohë reale me Interpol Tirana dhe homologëve, është bërë kapja dhe ekstradimi drejt Shqipërisë i disa personave shumë të kërkuar, pjesëtarë të grupeve të strukturuara kriminale, persona të dënuar me burgim të përjetshëm
dhe disa prej tyre me mbi 15 vjet burg për vrasje. Si dhe janë kapur në Shqipëri për llogari të homologëve, gjithashtu persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore në vendet e tyre. Policia e shtetit tashëm ka krijuar njësinë speciale për kapjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore të shpallur në kërkim që i fshihen drejtësisë. Policia e shtetit është tërësisht e angazhuar në goditjen e palishmërisë në cilën do fush që ajo shfaqet dhe fton qytetarët që të vijojnë bashkëpunimin dhe të mbështesin policinë, të denoncojnë në numër 112 dhe komisariatin digital çdo rast të palishmërisë duke ju siguruar anonimat të sigurt dhe reagim të shpejt dhe të pashëm. Faleminderit.